Presidenti i Maqedonisë së Veriut Stevo Penderovski ka vizituar sot Bashkinë e Pustecit ku u prit nga presidenti i vendit ton Bajram Begaj. Në një deklaratë për mediat, Penderovski tha se Ballkani i Hapur duhet të vijojë të funksionojë. Ballkani i Hapur, që nga fillimi i tij deri më tani ka të bëjë me bashkëpunimin rajonal midis shteteve të Ballkanit. Ekzistojnë mbi 50 iniciativa të cilat krijojnë kushte të përshtatshme për bashkëpunim midis popujve. Ballkani i Hapur ka qenë një prej atyre iniciativave dhe shpresoj që në një format të tillë edhe të funksionojë. Është e pakontestueshme për 6 vendet që janë pjesë e Ballkanit të Hapur se çadër për të gjitha nismat është procesi i Berlinit, i cili ka marrëdhënie strukturore më të sakta se Ballkani i Hapur. Procesi i Berlinit ka marrëdhënie strukturore shumë më të sakta se Ballkani i Hapur. 6 shtete marrin pjesë në procesin e Berlinit, ndërsa vetëm 3 shtete në Ballkanin e Hapur dhe kjo është një mangësi e madhe për Ballkanin e Hapur. Edhe për presidentin Begaj, nisma Ballkani i Hapur është e mirë, por theksoj se ju përket vendimarrësve ekzekutiv politik për vijimin ose jo të saj. Përfshin të gjitha vendet e Ballkanit Perëndimor dhe lehtëson procedurat burokratike. Lehtëson lëvizjen e mallrave të njerëzve. Padyshim si çdo iniciativë tjetër rajonale janë të mirë. Vendimarrësit ekzekutiv politik e vendojnë për vazhdimin e një iniciative ose të dy presidentët të shoqëruar nga zonjat e para dhe nga autoritetet e bashkisë Pustecit dhe të qargut të Korçës zhvilluan edhe një sër aktivitetesh të tjera.